Zgjitur edhe me pedagogun Gjok Vuksani për të parë pak se si është, si qëndron situata edhe në sektorin e bujqësisë. Zoti Vuksani, mirëmëngjes, mirë se vini në dita jonë. Është një nga sektorët... Mirëmëngjes, është natësi të jem me juve. Është një nga sektorët që mendoj është më problematikët pak të në me atë që raportohet her pasere. Vera, sidomos, okej, mund të ketë një lëvizje sepse janë këto punët sezonale, janë ata qytetarë që shkojnë dhe punojnë edhe në vëndet të ndryshme, por kur vjen puna për gjatë gjithë vitit, sa shqetësues është mungesa e punonjësve në sektorin e bujqësisë? Po mund themi se përsa i përket punëtorëve në sektorin e bujqësisë kemi tre probleme kryesore. E para është që është urur pesha e bujqësisë në punësimin e shqiptarëve, e cila ka arritur në 32.3%. E dyta është që kemi një mosh shumë të madhe të fermerve ose të punëtorve që meren me bujqësi. Unë e kam thënë dhe e kam shkruajtur që bujqësia është kthyer në bujqësi të pensionistëve. Po? Pra kemi shumë pak njerëz të rinj që futen për shpari në bujqësi apo në blegtori, dhe kjo është një problem shumë i madhë për vazhdueshmërinë e këtij sektori në të ardhmen. Pse sjell problem diçka e tillë, paktën mosha? Mosha është problem sepse janë 10 vitet e ardhshëm, do, si thua, fizikisht do përfundojnë ciklin e tyre fermerët e vjetër dhe nuk kemi një rifutje, nuk kemi një gjakteri në qoftë se mund të themi të fermerve, sepse përgjithsisht rinia nuk e pëlqen punën e bujqësis, nuk e pëlqen punën e blegtori, dhe kështu e ardhmja duket shumë e zymt në aspektin e zëvendësimit të brezave. A mund të themi që shpresat për mbijetes në këtë sektor janë vetëm në sajt të trashëgimisë që mund të lënë ata që punojnë në bujqësi tek fëmijët e tyre ndoshta? Kjo do ishte varianti më i mirë, i cili ndoll edhe në vendet e tjera të Europës, ku ferma apo kompleksi blegtoral transferohet nga një brez në një brez tjetër, dhe mund kemi edhe 10 breza që punojnë në bujqësi që specializohen në një fushë të caktuar. Qartë. Dhe problemi i tretë është problemi i mungesës së specialistëve, pra i mungesëve të agronomëve, veterinerëve. Dhe unë e them me bindje të plotë si një person që kam 30 vjet që merrem me bujqësi, ne kemi më shumë nevojë për agronom dhe hortikulturist se sa për doktor Shqipëria. Ju e keni ngritur shpesh në fakt të problem, sa ishme në qëndë në studion tonë, pra që agronomët janë thuajse në zhduke dhe është një situatë vërtet alarmante, sepse ju e ndini që tregu ka nevoj për ta dhe që është një bëshlok që vështirë të mbushet, apo jo? Dhe e keqa është sepse edhe Universiteti Bujqësor përpëllon shumë pak specialist. Pra ka pak kërkes. Në qovë se për para përloshin rreth 200 agronom në vit. Po? Ne në degën bache, është dega hortikulturës në Universitetin Bujqësor, kemi vetëm 10 student në vit të parë. Vetëm 10 student? Gjë e cila e bën shumë të vështirë zëvendësimin e kësaj moshës që është afër pensionit ose që ka dalë në pension. Dhe në kushtet e përsosjes së teknologjisë, në kushtet e futjes së automatizimit në bujqësi, në kushtet e konkurrencës madhe që ndodhet në tregun bujqësor, është shumë e vështirë që të jemi konkurrent në prodhimet tona pa një specialist bujqësiet, pa një hortikulturist i cili ta ullhejgjë bujqësin shqiptare apo pa një veteriner.